Segmenti rrugor ple bashkozet është i degraduar thuajse në të dy anët e rrugës, ndërsa banorë dhe drejtuesit e mjeteve që çakullojnë në këtë aks thonë se prej vitësh nuk është ndërhyrë për t'i përmirësuar. Ky segment po kthehet në rrezikshmëri dhe burim aksidenti. Nëse të duhet të përshkosh rrugën ple bashkozet për të ikur për në jug, duhet të jesh i vëmendshëm, pasi në rastin më të mirë mund të qash goma dhe të dëmtosh dithqet për shkak të gropave. I përgatitur duhet të jesh edhe nga ndonjë devijim mjeti i papritur për të shmangur gropat ku rrezikon të aksidentohesh. Aksi shkozet plepa, jo vetëm i degraduar, por edhe burim aksidentësh, si thonë edhe drejtuesit e mjeteve, ndërsa në këto pamje shihen edhe përkujtimoret e atyre që kanë humbur jetën. Ndërkohë, ende nuk është bërë asnjë ndërhyrje për të normalizuar këtë situatë. Më të prekur janë banorët e zonës, të cilët tregojnë se riparimet nuk mjaftojnë, por duhet rregullimi gjithë aksit të rrugës. Mundohen të lëvizin nga njëri kraqet të zgjedhin rrugën, është edhe burim aksidentesh. Gjithsesi rruga është skandal, se aty zëre se kanë lyer, jo kanë asfaltuar. Me thonë o dosado kem. Kem. I çapto makinat kusht na dor, çi vet. Aksidente për ditë. Me goma, me disje, me aksidente, s'ka diqë që s'bonë 4-4 aksidente dhe i të rrepi. Të bëjnë një rrugë të gjatë për të kthy për t'arë këtu, këtu duhet mas e një rrethrotullim. Makinat shkatërojnë, rrezikun e ke orë minutë në të pranishëm. S'kalojnë do të njerëzit me karroca, një invalid njërësun, është diçka gabim. Do të ishte nën kalim për invalid, si kalon invalidi këtu, mësuaj. Drejtuesit e mjeteve tregojnë për rrezikshmërinë e përfshirjes në aksident dhe amortizimin e mjeteve të tyre. Amortizova makinën, në fakt. Keni çarë ndonjë gomë? Po, është e dyta kjo që kam çarë tani. Mënyra e asaj devijimit të makinave, domethënë është dëgjon 80-90% i ke burim aksidenti. Po kalojmë për ditë, është burim aksidenti. Ku janë çop çop rrugët, çan komentit pjatë. Kur s'u bën për zgjedhje, valla nuk bën më. Po ko, edhe semafori ka gati 2 vjet që shprish, akoma s'rregullojnë, pastaj thonë jo aksidentin dhe. Situata paraqitet e njëjtë me gropa edhe në segmentin Tiranë-Durrës, ku kursia e djathtë e saj, për shkak të kalimit të automjeteve të tonazhit të rënd, është thuajse e papërdorshme. Pavarësisht fluksit të lartë të automjeteve, sidomos gjatë sezonit turistik të verës, ende nuk merret parasysh shtimi një kursie të tretë. Rruga interurbane kryesore e Tiranë-Durrës është një tjetër aks problematik për drejtuesit e mjeteve, pavarësisht ndërhyrjeve të shumta në këtë aks, thuajse të përvitshme dhe lëvizjes së shumtë të automjeteve, ende qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve ankohen për gropat e shumta që ka ky aks.